Vjetjanarit, bora arriti 2 presje 2 metra. Në qytetin e Kuksit, temperatura minus 25 grad Celsius. Një ftoht i till, i papar në njëherë në vendin ton, erdi si rezultati të ftohtit polar që përshkoi pothuajse tërë Evropën. Helikopterët, me ndihmat e nevojës së parë, shkojnë drejt fshatrave që kanë humbur çdo lidhje. Pran banorëve të zonave të veriut, u ndodhen menjëherë udhëqës të partisë e të shtetit. Në rrethin e Kuksit, antari i biros politike dhe ministri i punëve të brendshme Hekurani Saj. Heroizmave të banorëve në zonat e veriut ju shtuan edhe sakrificat dhe aktet humanitare të punonjësve të shëndetësisë. Ky grup mjekësh të spitalit të Kuksit u gjendën më njëherë pas ngjarjes në fshatin Shtiqen, ku nga urtëqet e papritur të 12 janarit u vran 10 vet dhe u plagosën 26 të tjerë. Këtu, në Shtiqen të Kuksit, brenda një dite urtëqet shkatruan 28 shtëpi. Për të evituar rreziqet, shtamet e rrethëve organizuan evakuimin e njerëzve. Vetëm në rrethin e Kuksit u bë evakuimi i 185 familjeve me 2500 banor. Ndenjën ngusht ca dit, por askush nuk e ndjeu veten të tepërt, nuk ndjeu t'i rëndoj fqinjve, shokve, të njohurve apo të panjohurve, të cilët i pritën në shtëpitë e tyre krahapur dhe me zemër të ngrohtë. Në shekuj, bujaria ka qenë karakteristike e shqiptarit, por në vitet e partisë, ajo ka marrë një kuptim më të ri e më madhështor. Kudo në Shqipëri jetohej me luftën dhe përpjekjet që bëheshin veri të vendit për të kapërcyer gjendjen e jashtë zakon. Pesëmbëdhjetë ditë me dy turne punuan këto vajza kuksiane, duke zvendësuar shoqet e tyre që s'vinin dot në fabrikë. Me vendim të Këshillit të Ministrave, brenda muajit maj, me shpenzimet e shtetit do të ndërtohen të gjitha shtëpitë dhe objektet shoqërore ekonomike të shkatruara e dëmtuara, duke dhënë edhe ndihmë në bagëti, fonde në të kolla dhe kredi suplementare për kooperativat bujqësore.